Lugina e Shkopetit nuk është e vetmja e rezikuar nga flutura kineze, apo si shnjet në latinisht si dalima perspektalis. Pasi ka dëmtuar pothuajse të gjithë masivin me shkurën e bushit në luginën e Shkopetit, ky insekt është vendosur në komsi. Aktualisht, dëmin më të madhe ka shkaktuar në fillim të masivit me bush sa po mbaron rruga e asfaltuar, si dhe në shpërndarë në të gjithë bimësinë që ndodhet në shpatin e malit të komsis. Efektet e kësaj fluture janë të njëjta si në luginën e Shkopetit, duke konsumuar gjethet bimës së bushit deri në tharje. Flutura e bushit është shfaqur vitin e kaluar në vendin tonë dhe është një dëmtues shumë agresiv, që shtohet me ritme të frikshme, gati me 300 herë brenda vitit. Në Shqipëri nuk ka dëmtues tjetër me ritëm të tillë shtimi. Mënyra e luftimit gjithashtu nuk njihet në rastin e pyjeve natyrore. Ka shumë pikë pyetje për të, por derisa të zgjidhen, ka mundësi të mos ketë mbetur më asnjë rrënjë shkurrës së bushit në vendin tonë. Vektorët e dëmtuesit janë shtuar, por nuk ka patur ndonjë ndryshim kaq të madh vetëm vitin e fundit në këtë drejtim. Edhe shpendet duket sikur nuk e preferojnë. Nëse instanca shtetërore nuk do të ndërhyjnë në kohë, atëherë vitin e ardhshëm do të kemi të njëjtën situatë të krijuar nga procesionarja e pishës, e cila ka prekur pothuajse 100% të masiveve pyjore në vendin tonë.